mesin që nuk kanë degeneruar në përplasje fizike, se sot për shembull kashar patën përplasje fizike. Si ka qenë pak a shumë situata e votimit dhe e numërimit, sepse jo më larg se sa dje, një i ftuar Lavdrim Lita na thoshte për shembull që në Durrës ishte bërë një tunel njerëzish të cilët kur kalonte Endri apo Igli dhe thjesht me një lloj edukate i thonin përshëndetje Endri, përshëndetje Igli. Pra tuneli i famshëm i njerëzve që rinin në një distancë saktuar nga qendrat e votimit, një lloj intimidimi i njerëzve. Ti aty ku ke qenë në Tiranë kryesisht, ke perceptuar ndonjë lloj tensioni? Sa i përket procesit të votimit në Tiranë, nuk e kam parë të tension që të intimidohen votuesit. Sa i përket procesit të numërimit, kam parë shumë tensione, sidomos në disa KZAZ në kryeqytet, në procesin e numërimit të votave preferenciale për kandidat. Ndërsa sa i përket numërimit të votave për subjekte politike, ka pasur disa situata jo shumë, nuk kanë agravuar, nuk kanë rënduar në situata ku më ketë pasur përplasje fizike, siç do ditën e sotme në KZAZ-n 40 në Kashar, por në votat për subjektet politike më ka bërë përshtypje që e vetme parti e cila ka pasur vëzhgues, të cilët kanë kërkuar vetëm të drejtën dhe që votat të numërohen me të drejtë, ka qenë partia Mundësia, e cila në çdo KZAZ të Tiranës ka pasur më shumë vëzhgues se çdo parti tjetër, duke mbrojtur votën e tyre. Ka pasur debate me komisionerë disa herë, por edhe me kryetarët e KZAZ-ve, të cilët janë zgjidhur më pas. Sami Frashëri, patjetër, te Sami Frashëri, por edhe tek shkolla Maria Logoreci në Shkodër pati një incident ku ka qenë vetë i pranishëm kryetari i Partisë Mundësia, aty ishte i pranishëm dhe ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, pati një incident të mëparshëm për shkak të disa votave të pavlefshme, por situata u sqarua dhe u zgjidh. Por me numërimin e votave për kandidat, mund të them një luftë brenda llojit midis kandidatëve, sidomos tek Partia Socialiste, sepse tek Partia Demokratike në listën e hapur kam parë një garë qytetare midis Ilir Ali Mehmetit dhe Irida Tabakut. Nuk ka pasur tensione, por në shumë KZAZ kam vënë re që ka pasur më shumë vëzhgues tashmë që po numërohen votat për kandidatë, se sa vëzhgues ku kanë qenë duke numëruar votat për subjekte politike. Interesante, sepse e thash edhe në fillim këtë lloj në luftën e brendshme, ose më saktë luftë, se ndoshta ne i themi luftë, po këtë garë të brendshme. Garë është më e pakta dhe më korrekte të thuhet. Na dërgove një mbulim që regjia na e mundsoi pak, tani do ta shohim, disa pamje, çfarë mund të themi për atë, sepse unë që e kalova përpara se ja e shohim